Como são, eu me acho sem mulher, me comeria sem banana, me não está a dar o ano para mim, já pedi. É de verdade, não está a pé, halha, se me gênero, nem goto e medo a ver-te. Pode fiar com meia de gosto, e eu me acho sem mulher, me é reino, minha irmã, e miria sem banana, me que custa de rogan camadal. Për ndryshe, Gjeva Hadërgjonaj është nëna e komandantit Fadil Hadërgjonaj. Ndaj edhe lufta e fundit në Kosovë ishte një sfidë e paharruar e jetës për 86 vjeçaren. Ushtria janë konë pra pashan. Që ata ushtarë si janë konë, ushtarë vërtet e ushtarë shkollumë që atë janë pra pashan janë konë, djali e më konë me ta. O, kur kërësitëshin granatat? Pej malit, shpatit. E shish aty, dhe rrishan balkon së më rrikës, të mleke kërvet i ratë. E shish ato dverë dhe atë kushe të flytëru, të isha përshkojnë për shprazën të djali jam, të ushtarë që aty. Nuk e kom pas shpirtin hish, misha mim ka naj shpirtis, të kom pas në kryu. Njone a jeme, më të ke kom pas njonin. Se po mërzit është ti ma shumë se tonë. Ka këtu shumë si jënë tikun e rinë të nja. E së mërzitën, kishin, folin. Shkojnë lërgë që ti ku shëtitin. Ti asë shkokun, asë kish, asë fol, asë tatë ku gjo, asë pjetë ku gjo. Shka ki? Jitë një në jote të vlazni tu. Më tha një tri herë. Ti kur nuk mujta mu me bajtë, thash njën, thash du bëllë, për që tu njësnish, më shmëkoti ma prish vendin. Nuk e kom pa kurakon koshare, se atje kurakon e kom pa për ditë më ka ardhë aty, se më ka ardhë me kërë, kom pa pejka sarë në vikë aty, më kish mu, i kish dajtë vikë. Kërë ardhë kënë koshare, si u bo lufte e madhe, s'ko mujtë me pa, isha, jëmë kënë Zvicër. E kërë falë shë në telefon, i thë isha thiri vlaznit të në njerë, më thë ki kënë vlaznit me veti, kënë e ki me veti, ushtarë që ishë me ta, që ta i kënë vlazën të këtë jetër kësë se kënë, që ta janë, dhe ka pështu janë me mu. Dhe këtëri mas luftës të kompata një muvishë, me folë në telefon për gjithë ditë, për gjithë. Për dhe këta tjertë kanë njënë të kësë, se maj mandë kur kanë folë me më familje dretë. E nuk përbojnë të kësë si ti, për që ka dinë ti shka bojnë ato njënë ata aty në ti e dinë për njënë tonë, ata e dinë për njënë atë veta, që të kështë vishë për dvetën e dinë.